Një laborator i specializuar i kriminalistikës në Itali është duke analizuar një nga predat e dosis së 21 janarit, konkretisht plumbin e dëmtuar që është nxjerrë nga trupi i Alex Nikës, njërit prej viktimave. Prokuroria e Tiranës mësoi se është në pritje të letër porosive me rezultatin e ekspertimit të predhës, e cila gjatë ekspertizës së parë në SHB u throsua se ishte dëmtuar dhe e pavlefshme për analizim. Por ekspertiza e re që po zhvillohet në Itali pritet që të vendos për fatin e hetimeve që uri hapën një vit më par pas një referimit të policisë së shtetit në lidhje me qështjën e 21 janarit. Burime nga prokuria e tiranës kanë konfirmuar për radio televizionin në ora se prokurorët kanë zgjithur për ekspertimin e predhës këtë herë një laborator në Itali, i cili është maja avancuar në ekspertime se laboratorët e më pashëm, të cilët nuk kanë patur rezultate për shkak të dëntimeve që ka pësuar predha që goditit të riu nga lejja. Plumbi i cili unë zorë nga koka Alex Nikës në një spital në Turqi, ka pësuar deformime të mëdha duke prishur vjaskat. Karakteristika këto që lijen nga tyta e armës në momentin e qitjes, asa kohë e pre predha u droguan në i laborator kriminalistik në Virginia të shtetëve të bashkurat Amerikës, por nga analiza nuk janë profituar të dhona për identifikimin e armës që ka kryer qitjen. Për këtë arsye vrasja Aleks Nikës mbeti pa autor dhe nuk u përfshi në gjykimin e gardistëve të akuzuar për çështjen e 21 janarit.